Në qytetin e Durrësit për dy ditë radhazi është organizuar një event shkencor shumë i rëndësishëm në fushën e infertilitetit femëror dhe mashkullor. Kongres ky që zhvilloi për herë të parë në vendin tonë nga Shoqata Shqiptare e Riprodhimit Human dhe Andrologjisë, me pjesëmarrjen e shumë personaliteteve europiane e botërore në fushën e infertilitetit. Gjatë zhvillimit të punimit është vlerësuar bashkëpunimi shkencor shumë i ngushtë mes mjekëve shqiptar me personalitete botërore të kësaj fushe për të shkëmbyer eksperiencat dhe për të bërë të mundur sa më shumë shërbime për pacientët. Mjeku Orion Glogjeni ka cilësuar kongresin si shumë të rëndësishëm për vendin tonë, pasi rreth 15 deri 20% e çifteve kanë probleme si për gratë ashtu edhe për burrat. Ai tha gjithashtu se në Shqipëri arritja e kësaj fushe janë tashmë të niveleve botërore. Jo, ky është kongresi i parë ndërkombëtar që bëhet në fushën e sterilitetit bashkëshortor dhe besoj që është një temë shumë aktuale, shumë e rëndësishme për vendin tonë, pasi problematika akoma nuk dihet eksaktësisht sa është, pra ne njohim vetëm majën e icebergut, por besoj që gati 15-20% e çifteve në Shqipëri kanë probleme të sterilitetit bashkëshortor. Kanë nevojë të trajtohen si gratë ashtu dhe burrat. Për këtë punë dhe e rëndësishme është që këto të bëhen nga njerëz kompetent, të bëhen në klinika specializuara, pasi jo të gjithë mjekët obstetrik ginekolog ose androlog janë të specializuar për të ndjekur këto probleme. Dhe nga ana tjetër çdo njeri duhet të jetë çdo çift, qoftë në moshë të re, po ata në moshë të madhe më shumë akoma, duhet të jenë konscient që sa më shpejt të ndjekin probleme, sa më shpejt vihet diagnoza, aq më të mira janë rezultatet. Po i ku koha, po i ku vitet, gjërat bëhen të vështira dhe mjekësia nuk i ndihmon dot më. Të fturit këtë kongres janë doktorë të njohur nga spitalet e universiteteve më të njohura europiane dhe më gjerë, si Itali, Francë, Zvicër, Angli dhe SBA. Profesor Gedis Grudzinkas vinte për herë të parë në vendin tonë. Ai ka vlerësuar nivelin e zhvillimit të kongresit, ku shkëmben eksperiencat e tyre si ginekologët dhe andrologët. Ai tha se në Angli ka pasur rezultate shkencore të mëdha nga përdorimi i teknologjive të ngrirjes dhe ruajtjes së qelizave femërore e mashkullore në ambient të ngrirë. This is a very important conference for me because it is the first time I am in Albania. E rëndësishmja më e madhe e këtij kongresi është se këtu bashkohen dy specialitetet, ginekologët që janë mjekët e femrave dhe andrologët që janë mjekët e meshkujve. Pra bëhen bashkë dy specialitetet e formimit të jetës. Mjeku italian, profesor Giuseppe Trito, tregohet entuziast për bashkëpunimin me mjekët shqiptarë. Ai vjen për herë të tretë në vendin tonë dhe sjell përvojën e trajtimit kirurgjikal të meshkujve. We are proud that there are a lot of gynecologists in Albania, more than 300. One third surely of this. Fakti që ne kemi punuar dhe bashkëpunuar me më shumë se 300 ginekolog në Shqipëri, të cilët janë të një niveli shumë të mirë, shqetësim mbetet specialiteti i andrologut apo i mjekut të meshkujve në Shqipëri, pasi akoma në vendin tuaj këtë gjë mbulojnë urologët dhe është pak e vështirë që tek urologët të flasësh për pjesën e andrologjisë, pasi duhet një specialitet më vete, por mund të them që në fushën e ginekologjisë dhe në këto fusha të riprodhimit të asistuar njerëzor që ne po trajtojmë tani, ka shumë mjek të rinj të specializuar, të cilët janë entuziast, janë specializuar në Francë, në Angli, në Gjermani, në Rusi në të kaluarën dhe janë një bazë mjaft e mirë për të patur një sukses në këtë fushë dhe në Shqipëri. Mjeku grek Makrianaqis, presidenti i Shoqatës Mesdhetare të Prodhimit Njerëzor, ka ardhur në këtë vend për të sillë përvojën e arritjeve të kurimit të femrave që e kanë humbur shpresën, si nga mosha e madhe, ashtu dhe pas disa dështimeve të mëparshme në fekundimet in vitro. The importance of my presentation is going to be for women that they have repeated implantation failure, meaning that women that they... E reja e prezentimit tim që do sjell në këtë kongres të madh të ginekologjisë ka të bëjë me rastet e femrave të cilat megjithse janë munduar që të bëjnë atë që i themi fertilizimi in vitro, pra të lindin me këto metoda, edhe pasi kanë kaluar më shumë se dy përpjekje nuk kanë arritur dot që të ngelen 7 zën dhe me teknologjit dhe me metodat e reja që ne përdorim për stimulimin e pjesëve të ndryshme në mënyrë që kjo femër të ngelet 7 zën, arrim që femrën edhe pasi ka kaluar 2 apo 3 cikle në trajtime të ndryshme në atë që ne e quajmë fertilizimin in vitro, nëpërmjet këtyre teknologjive arrim që femra të ngelet 7 zën. Profesori i shuar, profesor James Goldberg,
me veprimtari shkencore në Francë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka vlerësuar faktin e promovimeve në këtë kongres të arritjeve bashkohore me nivelet më të larta shkencore, si dhe ka evidentuar arritjet e kolegëve shqiptarë në këtë fushë të rëndësishme të riprodhimit njerëzor. Is probably the most important part of this meeting is that we can produce. Në Shqipëri ka mjek të dedikuar, ka specialist shumë të mirë të cilët janë duke punuar së bashku me ne në fushën e riprodhimit, në fushën e andrologjisë dhe duhet të theksojmë që të gjitha këto arritje që ne kemi dhe të gjitha ato që po prezantojmë kanë dhe një synim që ne të ofrojmë njerëzve një kujdes shëndetësor të përshtatshëm për 5 vjetët e ardhshme të shekullit të 21, një kujdes shëndetësor i cili do të vi, siç tham, dhe vjen nga mjek të dedikuar, mjek specialist, të cilët ekzistojnë në Shqipëri dhe së bashku me bashkëpunimin tonë ne duam që këtë ta çojmë tek çdo person, tek çdo pacient në mënyrë që të kalojmë nga mjekësia e përgjithshme që bazohet vetëm në evidenca, te ajo që tani e quajmë një mjekësi të personalizuar sipas karakteristikave të çdo njeriu. Dhe jemi të bindur pra që me këta mjek të dedikuar shqiptar dhe të specializuar, ne mund të arrijmë një kujdes shëndetësor më të mirë për të gjithë popullatën e Shqipërisë. Profesori Frigjero nga Italia, Bergamo, ka shprehur konsideratën e tij për arritjet në vendin tonë. Ai është drejtori i departamentit një sektor ku pritën rreth 4000 lindje në vit, si dhe kryen rreth 200.000 ndërhyrje kirurgjikale. Ai sjell gjithashtu dhe përvojën e kurimeve dhe kirurgjisë të tumoreve ginekologjike. Sono venuto a portare in Albania l'esperienza maturata in Italia. Io lavoro a Bergamo, sono il direttore del Dipartimento Materno-Infantile Pediatrico, dirigo un'unità di ostetricia e ginecologia dove nascono 4.000 bambini ogni anno e dove si eseguono più di 5.000 interventi chirurgici all'anno. Quindi è un ospedale ad alto volume di casistica e di chirurgia e abbiamo portato la nostra esperienza nell'ambito della chirurgia conservativa dei tumori maligni in ambito ginecologico.